Përshëndetje dashur teleshikues. Jemi përsëri në ambientet e Andes Gym dhe në puntatën e sotme do ju sjellim një informacion për djemt, pra për masën që ato duan të vendosin nga niset ajo. Nga mendon se mund të nisim bazën trupore për të rritur masën kushtimit të parë. Sugjerojmë ushtrimet e shpinës, janë ushtrimet bazë dhe zjarrin në anekse. Pra kjo është lëvizja e parë që duhet bëjnë djemt për masë. Lëvizjen e parë që unë u sugjeroj sidomos moshës tënde, pra moshës së re, janë të lëvizjeve me peshën e trupit të tyre. Pra, pa rritur peshësh ai synimi për të dëmtuar tendinat, por me peshën e tyre. Kemi hekurin tek, ëh? Vazhdojmë me hekurin tek, një ngroje ku nuk ngrejmë peshat tuaja, por ngrejmë peshën e trupit ton. Kemi zjatje të duarve në total dhe ngritje të trupit tuaj. Pra, një dhjetëshe është sugjeruar çdo fillim të ushtrimeve shpinore. Vazhdojmë hidhemi tek veglat për kapsa. Ju i asistoni të gjithë nxënësve të tu që keni këtu, se cilët ju del koha, sepse kam vënë në shumë palestra, kur janë shumë njerëz, profesorat apo instruktorët dhe njerëzit më thonë që merret vetëm me 2 apo me 3 persona. Jo. Duhet jeni në çdo, duhet jeni në çdo pozicion dhe duhet i shikoni për t'i korrigjuar ato. Pra, një element i rëndësishëm është për t'i korrigjuar gradët dhe pozicionin, sepse njeriu dhe nuk e ka mendjen ndonjëherë kur punon, ha. Vazhdojmë. Me një ushtrim shpine. Kemi kapjet e veglës përkatëse, pra jemi tek ushtrimet e shpinës dhe përzierimin e anekseve. Kalojmë prapa dhe para. Kemi dy pozicione. Kë u sugjeroni ju kalimin përpara pjesës së gjoksit apo atë deri në fundin e qafës? Ushtrimi i parë është deri në fundin e qafës. Ushtrimi i parë është ky. Pra, jemi dhe duart nuk çohen deri në fund për t'i mbajtur të kontraktuar, i qëndrojnë pak të përthyera. Dhe kemi ngritje të saj. Atëherë, për të vënë masë, ju sugjeroni numër shumë apo numër dhe duke ulur numrin dhe duke rritur peshën? Duke ulur numrin dhe duke rritur peshën. Pra, ky është programi për të vënë masë. Kalojmë në 15. Mund të afrohesh që të kapim pak pjesën e kilave, e cila do ndryshohet. Jemi nga 25, kalojmë në 30 me 30 sekonda pushim, ne kalojmë tek ushtrimi tjetër ku vazhdojmë nga 15 i kalojmë në numër 12. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Dhe duart nuk i qoj deri në fund, por i mbajt të përthyera që të kemi një kontraktim të pjesës anësore të lateralis, të shpinës. Vazhdojmë me ushtrimin tjetër të radhës. Kalojmë për para. Pra, sa kemi këtu, kemi 4 seri. Vim duke i rritur, thamë, në 35 do kaloj në 10, pastaj në 20 do kaloj në 8, dhe mbaron të kjo ushtrim. Kemi pjesën për para, ulim, vazhdojmë dhe njerë nga fillimi. Për sëri për mas, vazhdojmë ullet pesha në pektoralis, mbështetemi dhe ngrihemi lartë. Qëndrimi trupit do jetë me gluteus për jashta, pra të dalë, të mbështetur mirë dhe tërhiqemi poshtë. Pra kemi tërheqe për para pektoralis, për para pjesës së gjoksit. Po kështu, mbasi kemi mbaruar 15 seri, do kalojmë në rritje të peshës, rrisim peshën dhe ulim numrat nga 15, kalojmë në 12. E njëta gjë bëhet dhe me rritjen përsëri të peshës nga 12, ne do kalojmë në 10. Pra, po ju bëj një demonstrim të ushtrimit, për të treguar se si funksionon që t'jeni sa më sistematik dhe t'keni idenë e atyre që pëpunoni. Pra, mos të punoni numra sa më shumë, sepse e digjni muskulin tuaj. Besoj e përdorni të shpreje? Po, normal. Sepse muskuli digjet. Nuk e thot që do marri flak, por muskuli ka dëmtohet dhe ka humbje të masave të ti, të indeve dhe të fibrave të ti. Vazhdojmë? Po.
tek ushtrimi tjetër i radhës. Pra, në këtë pozicion ne kishim 2 ushtrime me nga 4 seri. Kemi edhe këtë tash quhetën varg. Aha, po varga. Vazhdojmë me varga. Kemi përthyrje të këmbëve të gjunjeve pak. Kapim dorezën. Dhe tërheqim dhe e pozicionim të barku, jo lartë, e bëjnë lartë, e bëjnë shumë njerëz lartë, pozicioni është në të pjesa e barkut, pra e abdominaleve. Dhe zjatemi për para, pa lëvizur këmbët, këmbët që ndërën pak të përthyra, kemi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pra kjo është lëvizja mekanika e varkës. Dhe kjo është shumë e mirë për pjesën e sipërme të shpinës. E njëjta gjë bëhet dhe me këto ushtrim. Rrisim peshën, ulim numrat. E njëjta gjë do bëhet përsëri deri kur të mbarojnë 4 setat. Pra, i kemi me nga 4 seta 15, 12, 10 dhe 8 i kemi përsëritjet tona. E kështu me radhë. Ushtrimi tjetër? Po. Kemi sharrën me gjira. Malisht. Marim një gjirë. Vazhdojmë për demonstrim. Mbështetemi. Po, dhe shpina duhet gjithmonë drejt. Atëherë, unë zakonisht mbështetem po përsëri tek gjirat. Atëherë, pozicionohemi në mënyrë të mbështetur mirë, drejt, dhe kemi tërheqen si kur po bëjmë sharrën. Pra, dora nuk qëndron poshtë, por shkon pak më pjerët, dhe tërheqim nga vetja. Pra, e çojmë në këtë pozicion dhe tërheqim nga vetja. Kjo është lëvizja mekanike. Dhe kjo vjen 15 për sëritje dhe rrisim peshën e gjirës dhe ulim numra. Po kjo është e mirë sepse punohet njëra dorë veç nga tjetra. Pra nuk kemi ndihmën e dy duarve bashk. E kemi lëvizjen të lirë për të dyja krahët dhe punohet shumë mirë. Kot nuk thonin atëherë që punët e malit të bëjnë të fortë, ëh? Që prenin dru. Dhe ne tani mbajmë hekur, mbajmë skrap. Megjithatë, shqyqë që janë dhe palestrat dhe shqyqë që janë dhe këto kushte ka qëtë mira sepse të bënë që të rishë këndshëm dhe ndjesh komod pra me gjitha kushtet sepse vjen ndoshta nga puna dhe deli larë me dushe me gjitha kushtet. Një ushtrim tjetër përveç kemi me gjirën pra që kemi mesin e shpinës volumin e mesit të shpinës. Dakor, kalojmë tek vegla tjetër. Kalojmë tek ushtrimi tjetër i radhës i cili është për të fryrë masën e shpinës, pjesën qendrore të saj. Vazhdojmë me jemi pozicionuar me një bosht, pra me kilën përkatëse, e cila vjen duke u rritur dhe ulemi në formë karrike dhe tërheqim tuart pra përpara pektoralis, përpara pjesës së gjoksit. 1, 2, dhe duar qëndrojnë të mbledhura dhe jo të hapura, pra afër trupit, vinë gjithmonë ngjitur me trupin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, si që shikoni, pra prek pjesën qëndrore të trupit. Në momentin kur ne punojmë, është pikërisht pjesa qëndrore e shpinës që merr goditjen. Është një ushtrim shumë efikas për muskujt e shpinës. Përdoret pak e njëjtë, e njëjtë bilderat, apo është ushtrim që nuk është se të rrit të shëmton shpinën. Këtu mund të përdorin dhe femrat, besoj, sepse të krijon vijën dhe kanalin e shpinës, ta thellon më shumë. Vjen sa më të bukur. Po, dhe me një volum jo të shëmtuar, pra është një volum i cili thjesht thellon kanalin e shpinës dhe e zbukuron shpinën pa fund. Vim gjithmonë duke rritur masën dhe duke ullur numrin, sepse është dhe boshti që peshon,
duhet kujtoni, do njerë bëni dhe gabim në logaritë peshave, janë dhe boshte që pushajnë, që peshajnë, më falje, dhe kujdes me peshat, pra, bani pesha aq sa ju alejon trupi. Mos synoni për rritjet peshave të një herë. Pikërisht, sepse dëmton tendinat, nuk sërviteni dot më, dhe dëmtojnë atë lloj mënyre që mund të keni pasojë të tjera, pra, për pjesë për organet të ndryshme të trupit, sepse niseni për mirë. Mund dëmton edhe rruazat e shtyllës kurrizore. Pikërisht, pikërisht, kujdes me ushtrimet e shpinës. Provojeni vetë, mund të testoni me një apo dy lëvizje kur rrisni peshat, kur e shikoni që e përballoni atë, mund të filloni. Pra nuk mund të fillosh dot për të bërë një dietë me një peshë të panjohur me trupin tan. Vazhdim me ushtrimin tjetër të radhës, për ne për shpinën sa të shi fundit, vazhdojmë me deadlift. Pra, kemi kapjen, mund të demonstrosh. Ok, kemi kapjen e dorës, pra një e kemi të futur nga brenda dhe një dorë kemi nga jashtë, kemi gjunjët e përthyera dhe kemi ngritje, shpina që ndron drejt, kemi ngritje dhe përplasje të peshës në tokë, ngritje për sëri dhe përplasje të peshës në tokë, ngritje për sëri. Pra kjo është lëvizja e cila na kap pjesën fundore të shpinës. Në momentin ku ngrihemi kemi një përthyerje të saj, tërhiqemi, tërhiqu aty. Pra kjo është pozicioni i deadliftit. Kemi tërheqje të shpinës që të kemi thellimin dhe zhvillimin e pjesës muskulare të pjesës fundore të shpinës, që vjen deri në lidhet me gluteusin. Ja sugjeroj dhe femrave, por pa peshme boshtet bosh. Kemi boshtet 10-10, për femrat ju sugjeroj boshtet 10-10 si fillim. Vazhdojmë e ulim. Pra, për meshkujt deadlifti është shumë i preferuar, i përdorur, sepse kap disa muskuj bashkë, kemi ndërkohë, punojmë dhe pak kuatricepsin që e kemi të kontraktuar, punojmë dhe gluteusin, punojmë dhe pjesën fundore të shpinës. Deadliftin gjan dhe me ushtrimin përkatës që punojmë për bicepsin femonal të këmbëve në momentin kur duam të punojmë këmbët, gjan pak me ushtrimin e bicepsit femonal deadlifti. Pra janë të një familje, sepse e njëta pjesë muskulare fund shpine vjen dhe lidhet me gluteusin, sepse dhe nga vetë që ndrimi në momentin kur jemi definuar, shikojmë që ato kanë një lidhje me njëra tjetrën. Shumë mirë. Për masë, çfarë përdorni ju përveç bazës proteinike që dihet që djemt e përdorin ato proteinat kontrolluara normalisht? Flasim nga baza ushqimore. Ku sugjeron në ndonjë gjë klientëve të tu, më ndi kur vjen një klient nga paskuqani, po flasim dhe nuk ja ka idenë sepse nuk është mësuar me jetën sportive. Për masë ndihmojnë shumë karbohidrate. Ashtu, bravo. Për shembull që përmbajnë orizi. Karbohidrat kompleks. Kompleks. I sugjeron orizin. Ok, dakord. Ja sugjeron këtë bazën 50-50, pra kemi 50% protein dhe 50% karbohidrat. Shumë mirë. Dhe kjo përqindje karbohidrati vjen duke ulur momentin kur vim për definim gjatë periudhës që duam ta heqim atë masën ujore, pra për të nxjerr format në trup. Dhe gjithë problemi për të nxjerr këtë format në trup që njerëzit lodhen aq shumë nuk është për pjesën e sipërme të trupit, por është për pjesën abdominale. Pra është bargu ai që mbart më shumë ujë. Është ajo që u kam shpjeguar në puntatat e mëpërparshme të barkut. Çfarë sugjeroni për abdominalet? Ushtrimi është ushtrimi më jo i pëlqyer dhe muskuli më i vështirë për meshkujt. Punë intensive. Dhe mundësisht kapet 5 herë në javë dhe më pak se nuk është njësoj se muskujt të tjerë. Shumë mirë. Pra, e ke ndjekur puntatën time më përpara. Atëherë, jam në ambjentet e Andis Gym, jam këto ditë duke shkëmbyer eksperjenca me shumë palestra, komplimentet e mia, palestra është shumë e bukur, unë jam shumë e lumtur, pra unë jam një dashamirës e këtij sporti që Shqipërisë po i hapen këto palestra me këto kushte, kaq të mira, të uroj që edhe ti të bësh një trup të bukur, sepse je në punë e sipërt, je akoma i vogël, mos syno me pesha të mëdha, vazhdo sepse je shumë mirë me këtë punë. Të uroj që të keni sa më shumë punë dhe uroj teleshikuesve që u kemi dhe një ndihmë me këto ushtrimet e shpinës sot. Nesër do kemi puntat tjetër me ushtrime të tjera. Mirë pafshim!